Biden, kabineti viziton 20 shtete pas deklarimit të gjendjes së Unionit. Presidenti Joe Biden dhe kabineti i tij do të nisin një blitz pas shpalljes së gjendjes së Unionit, të paktën në 20 shtete javën e ardhshme për të diskutuar agjendën e tij ekonomike pas fjalimit të së martës mbrëmë në Kongres, njoftoi shtëpia e bardhë të premten. Biden pritet të kushtojë pjesën më të madhe fjalimit të tij gjendjes së bashkimit të vendit për të theksuar përpjekjet e tij gjatë dy viteve të fundit për të krijuar vende pune, për të luftuar inflacionin dhe për të përmirësuar infrastrukturën e vendit, ndërsa përgatitet për një garë të prishme për zgjedhje. Pas fjalimit të presidentit, zëvendëspresidenti dhe anëtarët e kabinetit do zhvillojnë 30 evente në 2 ditë për të dërguar mesazhin tek populli amerikan në komunitetet e tyre. Gjatë gjendjes së bashkimit, presidenti Biden do të përshkruajë dy vitet e punës se ka patur rritje historike të vendeve të punës, rënje të inflacionit, paga më të larta, investime rekord që shprehen në Amerikë, thashë shtëpia e bardhë, bici udhëtimi ekonomike tregon se vizioni i presidentit është krijimi i vendeve të punës, në rindërtim infrastrukturës sonë, ulja e Kosovës për familje, trajtimi i ndryshimeve klimatike, investimin të ardhmen tonë dhe ofrimi për familjet e lëna shumë herë shpesh.